ballonga e taske me bovis ne fylle me mujtë me ashti pak edhe me bo atmosferën matë modë. A e lëllë zëti kompozitor? Hëzë. A e di që je nga kushëm zëti kompozitor për e kom qitë një super talent. O që farë talenti, o që shpër të kjesi, këtë këngëtorët e stradës me kënuë. Në konkursit, 13 kongë e sëtë kom e gjiru njësa. Hëzë? 13 kongë, kom e në qizu. O zëtë një kompozitor, o që farë talenti, o që njësën me zditë më ish 5-10 minuta me amoni. Nuk mëj. Sëtë mi erë zëtë i kompozitorën i kje, vështë që mu ishë një avoj kongë shpejt. E dhe qëfa kongë një avoj? Me morë kongën pak bugaresht, pak italesht, pak greqesht, pak si bërsh një akt. Me e pëtër që si me trubullu pak, pa në shpejnë. Mërë se djoli, mërë se djoli. A ta përgjë u shqipje? Shpejnë janë? A mi gjë jetë? Mi gjë, zëtë në shtë e kje bote, o... E, ke podre. Se ti për përgjom? E, më ka dek më deqin bërgjshkije. Jo, vërës. Fere, qërë ati është atë bukë. Veç, kërë më është dhe e se ja brinë. Ko është? Ka posën të shumë vërshë. Kërë? Ja brinë shkijet, veç me athë i bërnin, tish me mërzije. Athë për është në shkijet. Zërë të lëshë nëshë. A i talenti, a i djallë. Zërë kompozitor, a i konktori, a i talenti. A qëtoj me recepcionatë, me po veç 5 minuta. Por edhe i gjimë. Me leti i kompore, për shak. Qish me da këna, qish përshëndet, me da këtë. Këtë anë zinë atë, një bërë. Ej! Hajtë. Mësë kërë shëtë përdo? Nësja? Mësë në fërë të ndërruar, mi më rëmë dhe mirë se këni ordë, ju përshëndes gjithve, jashtë atë qëmi. Ej, mira! Dua të këndoj kongën dhe hitin tërmë, ju përndiret gjithve, ju dua. Anë zinë atë. Mi disë rrugës, më ke lonë, as një fjallë nuk më ke thonë, ah më jetë, ah më jetë, dikur qonë, dikur shirë. Ha, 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 i mirë shumë. Ah, këtë të duat të zërë. Ah, po, këto, elektikom gjep, ndështë të dikom gjep, elektikom gjep, që ku me da përdashti, duat të zërë në. Duat le dhatoj në shtrat, hajde shpire to, ti me mu, ditën e të bajna. On duat shkaj në spojnë dhe, dhe t'kaloj si mret, të shetis botën anë mbon, jem gjaliri sultan, po më spil ku i kam dojt, ku i kam rojt, eh di, po du zemrë me ta folë. Bravo, për dhe të qonë. Shoh, shoh. Hajt ashtë labinat të hidin, hajt. Hajt keq, ashtë e qështë duhet, qështë rënë, qështë keshë. A labinat? Po. A u lënë si ju si e e mirë. E, më falë një shpagre, i që... që u kallë një sënë, se një kujlesh. E. E, se tërë që u kallë një forë, forë. E, forë e mirë. Me, se në kitë rizinale, mi ta. Hajt, labinat, hajt. E, një mirë.
Ti më bën të vuaj, ti më bën të buze qajshi. Jo shafiriza jasha, gatën mas më prek, për hirë të bukurisate, kujti pas kem gja. Kujt ja fele dashurin, thuaj se mdo Mgja. Kujt i paske mgja. E njo, mgja. Ti me bën të vuaj, ti me bën të buzë qeshi. Gotën do të thej, për hirë të bukurit suaj. Kujt i paske mgja. E plët ma gjikrit si dikur. Kështë në telefon për përri? Alla. Po, kështë në studje, Leshkë. Qa kodre? Jo, unë jam nxonë. Je, Leshkë, em unë jam nxonë, ermali është i je. Po, 5.000 euro. Ani, Leshkë, em i qënë në Western Union, hajtë shpirti jam. Hajtë. Në andër shpesh më shpo, qeshti, plot gas, jetë e kukurit. Talava. Sa rria talava? Shumë miri ka mongur vet, e lashve të nonën vet, e lashve të nonën vet. Shumë miri ka mongur vet, e lashve të nonën vet, e lashve të bovën vet. Aman, aman, Gjermani, e është e pas gjithati, më mashtrove në rini. Qëtë kanë gjitha soni. Aman, aman, Gjermani, e është e pas gjitha. Më nështore në rini. Qëtë kanë gjitha soni. Dru, a dirë me qo? Po, 10 metro. Ra. Ka marrë të bunë, dhe t'jem të fort, ashtë në mirë, a vëqë mi kërë i shtë atë homë. Dija dhe me zidu. Mi kërë i shtë atë homë.